Sajt takon në deklarimeve që ka dhënë Raimonda Anika, ajo treguar rezervuar për shkak se prokuroria posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar në përfundim të dëshmisë së saj ka kërkuar që të gjitha ato dhëna të cilat ajo i ka dhënë përballë oficerëve të Biros Kombëtare të Hetimit të cilësohen si sekrete dhe të mos jap asnjë lloj shpjegimi për publikun për shkak se mund të synojnë hetime të kryer nga ana e prokurorisë posaçme. Një pyetje me interes e cilës ju bë të vesa Aleksinës Ernikës Raimonda Anika kishte të bënte me dorëzimin audio përgjimi që familjarët e Aleksinës pretendojnë se e kanë siguruar dhe që do ta dorëzojnë në prokurorinë e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Ndryshe nga herët e tjera kur Raimonda Anika ka shpjeguar dhe ka folur për mediat sa i takon kësaj çështje, këtë herë pikërisht për firmosjen e dokumentit të sekretit, nuk ka dhënë asnjë shpjegimi dhe tha që audio përgjimin do ta dorëzonte në një moment të dytë dhe i përkiste një tjetër fazë, ndërkohë nga ana tjetër sa i takon provave dhe fakteve që mund të ketë dorëzuar për këtë çështje në dyert e prokurorisë së posaçme, Raimonda Anika shpjegoi se ka dorëzuar dhe ka dhënë disa fakte dhe disa të teta në lidhje me këtë çështje, por se cilat konkretisht për shkak të sekretit të hetimit nuk mundej dot që t'i bënte publike. Në fakt një detaj interesant është se gjatë momentit kur Raimonda Anika doli nga dyert e prokurorisë së posaçme në hollin e SPAK, ajo qëndroi për disa minuta me Mark Nikën duke diskutuar edhe më pas doli nga ambientet e prokurorisë së posaçme ku edhe shpjegoi në lidhje me këtë çështje se të paktën për cilat arsye ose për cilat ishin pyetjet konkrete që bën nga prokurorët e SPAK, por duke qenë se kemi të bëjmë me çështjen e sekretit të hetimit, duke qenë se prokuroria posaçme ka regjistruar procedimin penal për vrasje ndaj dy ose më shumë personave dhe në rrezik për jetën të disa personave të tjerë, e cila është një vepër shumë e rëndë penale, shpërdorimi i detyrës po ashtu nga ana tjetër dhe krye veprimeve që pengojnë zbulimin e së vërtetës, janë disa nga veprat penale të cilat SPAK do të shohim nëse do arrit të provojë në bazë të provave dhe fakteve të reja që mund të marrë qoftë nga deklarimet e personave apo familjarëve të viktimave, persona të tjerë të cilët janë të lidhur apo kanë dieni në lidhje me këtë histori. Ndërkohë që nga ana tjetër është rrequr edhe dosje nga ana e prokurorisë së Tiranës, do shohim nëse nga ana e SPAK do të kërkohet edhe një herë riakt ekspertimi predhës që u gjet në trupin e pajet të Aleks Nikës, predhë e cila ishte dëmtuar për të përcaktuar kalibrin e armës së të cilin është shëlluar dhe ndoshta prokuroria posaçme për të provuar edhe një herë dinamikën se si ka ndodhur gjithë historia përpos pamjeve filmike të mediave apo televizioneve të cilat kanë qenë duke transmetuar protestën live, mund të bëhet edhe riakt ekspertimi hetimor për të përcaktuar këndet e qitjes, pozicionet fikse ku janë gjetur persona të cilët humbën jetën në mënyrë që të arrij të provoj se nga kush janë qelluar. Por synimi i SPAK nuk është të provoj se nga cili këndu qelluan, por të provoj se kush e dha urdhrin për të qelluar, sepse familjarët e Alesnikës pretendojnë se urdhri u dha nga zyrtar të qeverisë së kohës, të cilët i dhan urdhër gardës republikës për të qelluar në drejtim të protestuesve. E qartë,